Në fshatin Zara, aty ku Lefte Zhibro ka kaluar një pjesë të mirë të jetës, banorët thonë se kanë humbur kontaktet me të, ndërsa e kujtojnë si një njeri punëtor dhe mjaft të qetë. Lefte Zhidro është larguar nga fshati 17 vite më parë. Prej 5 vitesh nuk ishte rikthyer më as për vizita, po aq kohë kishte patakuar dhe djalin 49 vjeçar me probleme të shëndetit mendor që ka mbetur atje. Banorët që e kanë njohur në kohën kur jetonte aty thonë se ai ka punuar si zetorist dhe nuk ishte qen problematik. Puntor, njeri në ndershëm, zetorist me mua bashkë ka punuar. Por djali e mori si tre herë, djali së nëllë atje, të themun. Thonë se mbajnë mend si njeri puntore të ndershëm, por nuk dinë shumë çfarë ka ndodhur me të që prej largimit. Për sa vite që ka ikur në emigracion, nuk e di si ka qenë puna, por mua ka qenë njeri respektuar, me shoqërin dhe me vlazërin, me familjen e ti. Problematik në fshat. Ka qenë shumë njeri mirë. 71 vjeçari që u ekzekutua në përplasjen me forcat Reneja ishte divorcuar dy herë më parë, por askush në fshat nuk thot se ai mund të ketë qenë i dhunshëm.